Banka e Shqipërisë ka një këndvështrim ndryshe nga qeveria lidhur me ecurinë që ka patur ekonomia në 3 muajt e parë të këtij viti. Pikësëpari ajo vlerëson se kërkesa e brendshme dhe konsumi familjar janë në rënje, çka tregon hapur brishtësinë e ekonomisë dhe pasiguritë që e presin në të ardhmen. Fajtor për rënjen e konsumit është dhe reforma në pagesën e detyrimeve të prapambetura në energji. Pagimi faturave të prapambetura të energjisë elektrike dhe zbeja e besimit konsumator ndikuan në sjelljen konsumatore në këtë periudhë. Në raportin e tremujorit të tretë të politikës monetare, Banka Qendrore nënvizon se pritshmëritë e saj për vlerësimin e rritjes ekonomike janë ulur. Dy shkaqet kryesore janë përmbytjet dhe problemet në tregun e naftës. Në përgjithësi, informacioni i ri ekonomik ka ulur vlerësimet tona për rritjen e ekonomisë në vitin 2015. Dëmtimi i sektorit të bujqësisë nga përmbytjet në zonat jugore të vendit, si dhe problemet në sektorin e naftës, pritet të faktorizohen në një rritje më të ulët e ekonomisë në tremujorin e parë. Edhe pse qeveria ka marrë huan në tregun ndërkombëtar, Banka e Shqipërisë konstaton se sërish huamarrja e saj në tregun e brendshëm është e lartë dhe kjo ndikon në reduktimin e kredisë që bankat mund të japin për biznesin. Gjithashtu investimet e huaja vijojnë të jenë në rënje për të pestin tremujor rresht, ndërkohë që shqiptarët u janë rikthyer sërish marrjes së parave nga të afërmit jashtë. Remitancat në 3 muajt e parë të vitit u rritën me 22%.